mu po mduket më shumë më t'i bardhë se më borit. Kështu e kishte e quaj tërmoti që në bizet rande me 22 martë 2021. -tës. Përfacu e se televizis vetë vendosje atë të ditë me këtë epitet të reqnin paralele për ditët e mira që të të presin Kosovën me ardhin e tyre në pështet. Po për e e përga ditit për këtë ditë, i mandatuari për kreminisër vese i kishte e bërë. Uh, jemi duke bërë përga maksimale, shpresojmë në më të mirën edhe të gjasët i kemi shumë të mirën. Kejtë që prej Salbin Kurti është e vetëm njeftes nga ështrosit e tyre se presidentit, bashkëpartja o kujti i konjuvca për formim të qeveris. Unë pres prej që të më siel uh, uh, ftesën për uh, formimin e qeveris si mandatari arshëm dhe më pas taj du të ndjekim të gjithë hapat kushtetues edhe ligjore. Me ftesën e arritur në adresë të ti dhe me votimin me pasë 67 depoteteve për u votua qeveria Kurti 2. Kabineti ti përbëj nga 30 zëvën ministra e 15 ministra. Puna tyre do të filante me njerë të nesërmën e që shefiri ekzekutivit Kosovar ju këmtoj edhe prioritetin e qeverisë të ti. Duhet të kete dhe planet zbatushme të cilat morrin parasy shëndetin fizik dhe mendor të qytetarve si dhe shëndetin e ekonomisë e vendit tonë. Me kalimin e ditëve dhe muajve, kjo sfi doli të jetë gojë gjavështi e për ta. I emruar si Ministrë Ideal për sektorin e shëndecis Arben Vitia do të praktise këtë pas për të garuar për kretar të Prishtines. Unë sot po e përmbyllë angazhimin tem në këtë detyrë. Vendin e ti do të azente më pas një profesionist shëndecor i ardhur nga Shëbëa, Rifat Latifi. Lufta me pandemi në krye me Ministrin Latifi, i cili kryesisht shëndran mes Kosovës dhe Amerikës po vazhda në koma. Njësoj po vazhdojnë edhe luftën dhe korupcionit e krimit organizuar, ku dora a shtetit është vërrejtër më shumë në vërrit të vendin në krasi me që vërrit të kaluara. Ka që të sukseshme nuk mund të quat edhe puna bërë në diplomacinë kosovare. Gabimet e kryet diplomatës Donika Gërvala janë ato që mbanë mend më së shumë të nga kësë sektor. E që mendës mund të mbanë në këtë një vjeqar as vizita kreminisit Kurti në Shëbëa, anepse ishte premtuar që do të ndate gjatë vitit 2021. Së fund me qeveria o dhequr nga Kurti është duko përbalër edhe me krizën që ka përfshirë botën si pasoj e luftës së rësis në Ukrajin. E që rritja qmimeve në vendin tonë si pasoj e kësaj u ka dalë paksa nga kontroli. Me sukseset apo dështimet e qeveris në këtë një vjetor, i pari qeveris ka vendosur që të mos meret këtë të martë. A i ka zgjithër që këtë ditë speciale për të ta kalenjë brezovisë një aktivitet s'kimi.